Pas një pune maratone, dy ditëshe ku para këshiltarve janë gjetur 19 pika të rendit të ditës, në orët e pas ditës përfundoj mbledhja par të seancës së dytë të regullë të kuvendit të ulqinit. Prej 19 pikave që ishin në rendite, 6 pika të rendit janë tërhequr të cilat kanë pasur mangësi teknike dhe të cilat do të shqyrtohen në mbledhjen e ashme. Nga rendi ditës së mbledhjes së parlamentit, lokalu tërhoq vendimi për pajtimin komunal të tokës ndërtimore për objektet e ndërtuara ilegalisht në territorin e komunës së Ulqinit. Në parti qeverisëse nuk u arrit konsenzusi për çmimin e legalizimit, e kundër propozimit ishte edhe opozita. Po ashtu tërhoq edhe propozim akt vendimi për emërimin e komisionit zgjedhor me mungesë të dokumentacionit, si dhe propozim akt vendimi për dhënien e pëlqimit në vendimin e këshillit drejtues për zgjedhjen e drejtorit në ndërmarrjen publike usjedhës dhe kanalizime. Kryetari i kuvendit komunal Ilir Çapuni e vlersoi pozitivisht punën e kuvendit, duke cekur se shumë lëndë të cilat i ka mbuluar pluhuri janë nxjerrë nga sitaret dhe sot janë votuar në kuvend. Dua të falenderoj edhe për interesin, do thotë situata është kjo, do thotë siç e dini neve kuvendi po fillon të punojë me kapacitetin e vet të plot pas një periudhe amullie. Kemi gjerë, dhe thot, edhe neve nga vendime, nga sirtarët e plukurosurat të kuvendit materiale. Dhe kjo ka qenë një seans maraton me 18 pika, 19 pika të rendit ditës. I kemi tërhequr disa, mu për shkak që, dhe thot, janë bërë, dhe thot, kemi hetuar që ka pas mangësi, dhe thot, në dokumentacion, mangësi në procedurë, etjere. Do thot, kjo që ka mund duhet të them në emër si e prori këti organi, si kretari i kuvendit, është që unë do jem, do thot, gjithmonë një formalist dhe një person i thekur dhe duham që, do thot, kuvendin të asjelim në atë pozitën të cilin e ka në legislatur, po edhe në shëqëri, që është, do thot, organi përfaqësuesi i qytetarëve në këtë shtëpi. Dhe kjo do të thotë që tani jemi duke faktikisht duke shtyrë, do të thotë edhe duke bërë atë rolin proaktiv që kemi thënë edhe më herët, rolin proaktiv brenda për brenda, do të thotë edhe ndërmarrje publike, edhe brenda, do të thotë komunës vet. E keni parë, do të thotë, duke filluar nga pika e parë që kanë qenë pyetjet dhe përgjigjet e qytetarëve, e këshilltarëve që thotë që neve do të thotë jemi duke shtruar pyetje. Do të thotë e keni këtë parë edhe që do thot nga rrjedha do thot e ndërmarrjes për veprimtari komunale do thot që jemi duke i shoshitur do thot edhe detajet jemi duke folur pa dorza pa ka shumë do thot për edhe për buxhetin edhe për financat edhe për metodologjinë e punës edhe për atë çka nuk mund bëhet në të ardhmen do thot disa gjëra për shembull kemi raportin po s'kemi programin etj. Këto janë të gjitha mangësitë të cilat i kemi. Nëse nuk duhet të quhet trasheguar, por që i kemi hasur, i kemi gjetur dhe tani po ecim drejt vendosjes në binarët ose në kornizat e një pozitë të vërtetë cilën ka kuvendi, edhe në shoqëri, po siç e thash edhe në pozitën ligjore cilën ka. Një pikë që zgjoi një interesim të veçantë në kuvend ishte propozimi për vendosjen e bustit të Gjergj Kastrioti Skënderbeu tek rrethullimi si dhe propozim vendimi për caktimin e kompenzimit për punën e këshilltarve dhe personave të cilët i emëron kuvendi i komunës të cilët u votuan anonimisht. Propozimi për vendosjen e bustit vjen nga kryetari i komunës Loro Ndrekiq, ku janë bashkangjitur shoqata Don Gjon Buzuku dhe Don Simon Filipaj. I pari Ulqinit premtoi se realizimi i këtij projekti do të përfundoj në fund të vitit 2019. Në mënyrë anonime, zbatuja pikë rendit të ditës, ka pas disa mangësi në tekstin të cilin e kanë lënë këto shërbimet, mirë po gjitha ato anomali janë sqaru edhe gjithë gjëra ka qenë rregull, kështu që në anonime është votuar kjo pikë. Sa i përket shtatorës bustit të Gjergj Kastrioti Skënderbeu, na do ta vendosim në këtë rotondën në Harg, do ta hekim atë shtyllën e ndryshimit publik dhe do ta vendosim aty shtatorën
Skënderbeut, gjeshka Selihotit Skënderbeut. Kështu që nuk besoj që ka mu bo këtë vit, basoj që dhe në vitin, dhe në marim të vitit 2019 do të kryet kja, dhe njerës të eminent të cilët merën me atë punë, do të angazhojmë dhe do të bëjmë se cile ishtë projekti më i mirë, dhe sepse duhet me qenë diçka malështore, duhet me qenë diçka grandioze, diçka që e meriton gjithka Selihotit i Skënderbeut, sepse ju e dini që ishtë 50 vjetori i vdekjes të tij, kështu që besoj dhe shpesoj që me një ultim në Amerikë, mua dhe disa digasterët e komunës e Ulqinit, do të bajmë çmosin që të grumullojnë ato mjetët të cilat ishte nevojshme për busën e gjeshka Selihotit i Skënderbeut. Vlera, si pas disa ekspertëve që kam pasun edhe të cilit kam bisedu me to, është dikun rrëth 200.000 euro. Kështu që nuk dona me bërë diçka të vogël, zdona me bërë diçka shkel e shkosi, thotë kjo fjala popullore, por dona me bërë diçka mëllështore që me të vërtet Ulqini edhe emni i tij gjeshka Selihotit i Skënderbeut t'i japin një atmosferë tjetër Ulqinit, t'i japin një atmosferë paqdashse me vendosjen e shtetërorës së Skënderbeut në Ulqin, sepse ju e dini edhe vetë që shtetëroria e Skënderbeut është vendosur në krejt botën, në gjitha shtetet e botës, në gjitha vendet e botës, dikun më e madhe, dikun më e vogël, mirë po ai simbolizon Skënderbeun, gjeshka Selihotit, i cili ka qenë luftarë, ka qenë njeri i Zotit dhe si thët një farë Marin Barleti, historia de vita e dgestit Skënderbegi e përhatarën principis e, ka qenë njeri luftarë, njeri i menshëm, njeri i dishëm, njeri të cilit me tenë burët Evropa, jo vetëm ne si Ulqinak, por edhe Evropa, edhe Shqipëria, edhe Macedonia, edhe Serbia, edhe Malizi, edhe gjithë bota mburet me emnin e ti. Pika e cila zgjoj me shumë debati ishte propozim vendimi për llogarinë përfundimtare të buxhetit të komunës së Ulqinit për vitin 2017. Buxheti i vitit 2017 për opinionin tim si sekretari financa është një ndër buxhetet më të mira në 10 vitet e fundit. Ai arrin shumën prej 7.4 milion euro, ku në krahasim me vitin 2015, ku a i ka shumën prej 5.5 milion euro, ne kemi një rritje prej 40% në shumën totalit të buxhetit. Ajo që për mendim tim të regon efikasitetin e koalicionit të ri, i cili hynë në pushtet në vitin 2016, por ajo këtë buxhet njëkosisht të regon që edhe qeveria Malit të Zi i ka sjedhur sy drejt komunës e Ulqinit dhe tani në vitin e kaluar edhe në formë konkrete, me shumë ma konkrete, po ndihmon komunën e Ulqinit. Andaj si ndihmes për qeveris kemi pasur rrët përmbi 800.000 euro ndihmës direkte për buxhetin e komunës Ulqinit në vitin e kaluar. Përndryshe është aprovuar edhe programi i punës së kuvendit komunal për çerekun e 4 të vitit 2017, si dhe propozim vendimi për kriteret, mënyrën dhe procedurën e alokimit të mjeteve për organizatat jo qeveritare. Këshilltari i Partisë Demokratike, Haxhi Sulejmani, shtroi disa pyetje të cilat u dorëzuan edhe në formë të shkruar kryetarit të parlamentit, dr. Ilir Çapuni, duke trajtuar problematikën e cila zvarritet nga viti 2012 në zonën anës së Malit, si çështja e rregullimit të sheut të Millës, pastrimi i projit në Sukubin, i cili si pas ti urgjentisht duhet të ndërhyhet për ta pastruar pasi kërcënon rrezik që të shkaktoj përmbytje në ato zona. Ndërka që Omer Bajraktari, njëherit kryetari i këshillit komunal të Urës, këshilltar në kuvendin komunal, dha edhe vërejtet e tia si opozit në disa pika të rendit të ditës. Për hirë të opinionit, unë duha të ceki se ne ishim të vetmit, dy këshilltar të Lëvizjes Qytetare e Ura, ishim të vetmit që votuan kundër kësaj llogarie përfundimtare, shkaqet janë dëshumta për fat të keq, e them ashtu, sepse
problematika e llogarisë përfundimtare apo ato kritikat që ne I bëjmë I kemi bërë dhe I bëjmë edhe në vitet e kaluara janë të njëjta dhe ato pa asnjë farë përgjegjësi ato përsëriten vitin e vet dhe kërkush nuk ofron një përgjegjësi personale apo politike për gabimet që bëhen. Unë dua t'i ceki disa, një ndër ta ish transparenca e këti llogarie përfundimtare, ne qytetarë duhet të ndinë se rebalansi për buxhetin e vitit kalum ish aprovuar me 29 dhjetor të vitit 2017, dhe me thanë 2 dit pare se marën viti kalendarik dhe viti fiskal. Dhe në këtë njërë shumë ish athjesht me ardhë ka një realizimi buxhetit afer 100%, dhe me thanë vetë 2 dit para bëhet rebalansi, dhe me thanë kja nuk ish njërë e sinqerë të realizimit të buxhetit. Kritika tjetër ish që në këtë buxhet me njëherë vrehet se ka qenë vetë zgjedhor. Ne kemi pas një numër, apo të them ashtu një shumë rekorde transferesh prej buxhetit të Malit të Zi, ka buxheti I komunës e Ulqinit. Kja kur nuk ka ndodhë, asë 2016, asë 2015, asë 2014, asë në këtë vit nuk është duke ndodhë, por kemi pas vetëm në vitin 2017 transferta rreth 1 milion euro në buxhetin e komunës e Ulqinit dhe unë jam I sigur që ato, të gjitha të transferta kanë të bëjmë vetëm me zgjedhjet lokale në Ulqin të cilat janë majtë dhe ato janë bërë me një dedikim, ai dedikim është që të ndihmohet disa persona apo disa partive politike që kanë qenë në pushtet dhe që ende janë në pushtet dhe si pas të gjitha këtyre këto nuk mund të quhen zgjedhjet lira që kanë qenë në Ulqin sepse me këqish ndikimesh, me këqish përdorimesh të pushtetit nuk ka zgjedhjet lira. Sa I përket të ardhërave të buxhetit të komunës, po ashtu edhe aty kemi disa dhëna shqetësuese, kemi të bëjmë me tatimin mbi patundshmëri, aty kemi një realizim rreth 1.600.000 euro, I cili është duke shikuar fakturimin e këti tatimi është shumë I vogël dhe aty të regon se sa me qëfar seriozitetit punon kë pushtet dhe si sillet me të ardhërat e komunës e Ulqinit. Një dhanë tjetër që kam vrejt në llogarinë përfundimtare është se për shembull në organet e komunës e Ulqinit nuk ka asnjë evidencë mbi borxhet që qytetarët I kanë komunës e Ulqinit për komunali.